Mirë se televizionit PIS TV, eselamu alejkum. Mirë se takohemi edhe në këtë të djelë së bashku për të parë për mbledhje që kemi përzgjedhur për këtë javë që t'ju sjellim në emisionin Kolazh Javor. Besoj që ju tash më jeni gati të na ndiqni, ndërsa ne do të fillojmë me përmbledhjet dhe prezantimin e tyre. Emisioni Qelsa të Emirsisë, të hënën na solli Qelsin e sinqeritetit, trajtuar nga Hoxh Enes Goga, i cili tha se nëpërmjet kësaj veçorie njerëzit mund të kenë sukses në çfarëdo punë që bëjnë. E pas Qelsave të Mirësisë, juftojmë që të ndjekim së bashku edhe përmbledhjen nga emisioni Besimi ndërmjet arsyes dhe bestytnive, me çrast Hoxh Agim Bekiri ka folur për thirrjen e kurbaneve. Ai tha se thirrja e kurbaneve bëhet vetëm e vetëm për hir të Allahut. Të ndjekim përmbledhjet. O ju që keni besuar, frigojuni Allahut dhe bëhuni me ata që janë të sinqert në fjalet dhe veprat e tyre. Po ashtu, në kapitullin Bekare, në ajetin 177, Allahu subhanahu wa taala, kur na tregon për mirësin dhe na flet për ata të cilët kanë radhitur shumë atribute dhe kanë stolisur vetveten e tyre me virtytet e mirësis, në mesin e veprave të cilat i numron Allahu Dhul Gjelal, që janë pa dyshim vepra që emrusi përbasht të tyre është mirësia, Allah Azza wa Jall tregon se në mesin e këtyre veprave pa dyshim është edhe sinqeriteti dhe besnikria. E Allahu Tebaraka ve Teala në ajetin 177 në surën Bekare thot: Lejse lbirra entu wallu wujuhekum kibela l-mashriki wal-maghribi, walakin lbirra men amene billahi, wal-jomi l-akhiri, wal-melaikati, wal-kitabi, wal-nabijina, wa atel mala ala hubbihi, derin fund ajetit, ajeti është pak i gjatë. Allah Azza wa Jall thot, nuk është mirësi që ju t'i këtheni ftyrat tuaja ka lindja dhe përëndimi. Walakin në lbirë, mirë po, mirësi e vërtet është aji cili e beson Allahun, që që është të ndëruar. Dëgjani tani Allah Azza wa Jall në i përmend disa prej veprave të cilat mund të quhen vepra të cilat në ofrojnë drejt rrugës e mirësis. Allah Azza wa Jall thëtë, walakin në lbirë men amen e billa, mirësi është aji cili i ka besu Allahut, i ka besu ditës së gjykimit, ditës së fundit, i ka besu me lejve të ti, i ka besu librave të ti, i ka besu të dërguarve, o atel mala ala hubbihi dhe bil kurba. Mirësi është aji cili me dëshiren dhe vullnetin e ti, endihman të afërmin e ti, ndan mjetë materiale nga dëshira dhe vullnetin e ti për të afërmin e ti. Pastaj, mirësi është aji cili kujdeset për jetimet. Mirësi është aji i cili kujdeset për njerëzit e ngrat e të mirë. Mirësi konsiderohet ai i cili e ndihmon një kalimtar të rastit. Njështu, sinqeriteti dhe besnikria në vepra duhet jetë element shoqërus. Do më thonë, e përmendem se besnikria dhe sinqeriteti duhet të na shoqëroj në të folur. Pastaj, përmendem se besnikria dhe sinqeriteti duhet të na shoqëroj në qëllimin dhe njetin tonë. Pastaj, besnikria dhe sinceriteti duhet pa tjetër të shoqëroj edhe gadishmërin ton, vendoshmërin ton, qoftë për të bërë veprat mira, qoftë për të braktisur dhe të shmangur veprave të këqija. Dhe po ashtu, sinceriteti dhe besnikria njështu duhet të nashoqëroj edhe gjatë veprimit ton, kur bëjmë vepra, dhe në esencë, besnikria dhe sinceriteti duhet të mishrohet me veprat tona. Duhet të brymosen veprat tona me besnikri dhe sinqeritet, nëse dëshirojmë që ato veprat tona të pranohen prej Allahut subhanahu wa taala. Andaj besimtari i sinqert bën përpjekje që e jashtëmja dhe brendia e tij të përputhen.
me lejoni të respektuar shiques të përmendi një mendim të një dietari të hershëm Matrefi, i cili thot, kur brendia e robit përputhet me të jashtmen e tij, Allahu i lartësuar thot, ky është robi im i vërtet. Ky është robi im i vërtet. Do të thot, besimtari i sinqert, besimtari i cili është i vendosur dhe i fuqishëm në besimin e ti, bën përpjekje që ana e ti e jashtme dhe ana e ti e brendshme të jenë të përputhura. Dhe në momentin kur robi e arrin këtë balans dhe ka një baraspesh mes të brendshmes së ti dhe të jashtmes së ti, dhe nuk lejon që asë njona në favor të tjetërës të i pëtë rëndësi më shumë, atëherë këtë djetarë thotë, këtë robë e arin atë shkallë dhe atë gradë, sa që Allah Azza wa Jalla thotë, këtë është robi im i vërtet. Ferja e kafshëve ka mundësi që të jetë mubah dhe ka mundësi që të jetë ibadet. Në me thonë, një therja ndo njëherë bëhet vetëm për të ushqyër nga mishi i kafshës, në me thonë, nuk synohet afrimit e dikush, ose nuk synohet afrimit e kryuesi. Në këtë rast, themi se prerja dhe therja e kësaj kafshe është mubah, që do të thotë se nuk ka ndo një shpërblim të caktuar për këtë vepër, mirë po nuk ka edhe asë ndonjë ndënim tjetër. Kur therja bëhet me qëllim të adhurimit, me thonë bëhet në form të adhurimit, atëherë duhet të kemi shumë kujdes se për kënd bëhet therja. Për arsye se adhurimet nuk lejohet që t'ja drejtojmë dikuj tjetër përpos krijuesit, përpos Allahut subhanahu wa taala. Nuk guxon që njeriu t'i bëjë ibadet dikuj tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala, ashtu siç e kemi shpjeguar në emisionet e kaluara, për arsye se ajo që është e veçantë për Allahun subhanahu wa taala, ajo që duhet t'i drejtohet vetëm Allahut të madhruar, nuk lejohet në asnjë moment, në asnjë rast, në asnjë rrethan t'i drejtohet dikujt tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala, sepse këtë mënyrë njerëzit bëjnë mëkatin më të shëmtuar që quhet idhujtari. Edhe pse personat, njerëzit që sendet e ndryshme për të cilët bëhet ky kurbanata ndosha nuk i quajnë zotra, mirë po vetë fakti që një adhurim që duhet të jetë i veçant për krijuesin, nëse i drejtohet dikuj tjetër për pos krijuesit, atëherë në një farë mënyre, në me thonë, ky njeri ka konsideruar dhe ka marë zotra tjerë përveç zotit të vërtet që është Allahu subhanahu wa ta'ala. Në të dyja rastet, edhe kur therja është mubah, në me thonë, edhe kur therja bëhet thjesht për të ushqyer nga mishi i kafshës, por edhe kur bëhet në form të adhurimit, në të dyja rastet, pa tjetër duhet që therja të bëhet në emër të Allahut subhanahu wa ta'ala. Pra njeriu, ose do të pret kurbanin për hir të, në më thonë, në emër të Allahut, për hir të Allahut, kjo është, në më thonë, forma e pare e duhur që duhet të bëjë se cili. Ose dikush e pret kurbanin në emër të dikuj tjetër, për dikët tjetër, pos Allahut. Në më thonë, e pret në emër të ndonjë zotri, zotit të ti që e beson. Dhe bën një që t'i afrohet dikuj tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Në më thonë, kjo është forma e shirkut. Nëse ndonjëri e pret kurbanin në emër të Allahut, mirë po jo për Allahun, po për ndonjë varë, për ndonjë, për dika tjetër për posë Allahus pandara. Këtu kemi, dhe me thonë, të bëjmë me shirku në adhurim. Kurse rasti i parë është shirku, dhe me thonë, në rububiet, dhe me thonë, në veprat që janë të veçanta për Allahun, dhe në adhurim. Rasti i ditë, dhe me thonë, është kur bëhet kurbani për në emër të Allahut dhe për hir të Allahut, kjo është, domethënë, adhurimi ashtu siç duhet të kryhet.
nëse bëhet në emër të Allahut, thuhet fjala bismillah dhe therrët kurbani, mirë po synohet t'i afrohet dikujt tjetër përveç Allahut të madhruar. Do thonë këtu kemi shirku në adhurim. Do thonë kemi idhujtari në aspektin e adhurimit, që është do thonë diçka që i takon vetëm Allahut të madhruar. Dhe është një formë e katërt që ndoshta edhe shumë rrallë mund të ndodhë, mirë po e përmendin dietarët në librat e tyre. Me therë kurbanin në emër të dikujt tjetër pos Allahut për Allahun. Më thonë, kur e therë kurbanin e përmend emrin e dikujt tjetër, qoftë ai Isa a.s., qoftë më thonë ndonjë evlija ose ndonjë njeri devotshëm siç e quajnë ata, më thonë i vdekur, nëse e përmend emrin e tij gjatë therjes së kurbanit. Mirë po qëllimin e ka t'i afrohet Allahu subhanahu wa taala, ndoshta është pak si form është ndodh shumë rrall, mirë po, si që thash përmendet në për librat e tauhidit, atër kemi të bëjmë me shirku në rububiet, në më thonë në një shmërin Allahu subhanahu wa taala në të qenit Zot. Pamë edhe përmbledhen nga dy emisionet e para të javës, pra nga dita e hënë, kalojmë kështu tek dita e martë. Me ne në studio ishte Hoxha Alaudin Abazi, i cili ju dha përgjigje shikuesve tan, të cilët na kishin shkruar për problematikat e tyre në redaksin ton. Hoxha i përgjigj këtyre shikuesve nëpërmjet emisionit duke kërkuar përgjigje. Të ndjekim përmbledhjen. Një shembull konkret, nëse merr abdes në namazin e yatsis, edhe i pastron këmbët, pastaj i mbath mestet, e fal namazin e yatsis dhe bjen me fjet, dhe nëse zgjohet në mëngjes dhe merr abdes, nuk ka nevojë të zbath ato meste, po mbi to do thotë ju jep mes dhe ai abdes është i vlefshëm dhe me të mund ta fal edhe sabahin, mund ta fal edhe namazin e drekës, mund ta fal edhe namazin e akshamit, madje mund ta fal edhe namazin e yatsis përderisa do thotë mbushen do thotë 24 orë apo një ditë e një natë me ato mbathje. Madje kjo mund të shtyhet edhe më shumë për arsye se përfundimi i vlefshmërisë së mesteve nuk përfundon me nëse mund të themi do thotë me minutë të caktuar, mirë po deri në atë minutë do thotë para se të kaloj do thotë 24 orëshi i lejohet njeriu të merr abdes dhe ai abdes edhe nëse ka marr abdes tazem njeriu para namazit yatsis apo namazin e akshamit dhe ju ka dhënë mes atyre këmbëve, pastaj e ka fal namazin e akshamit edhe fal namazin e yatsis edhe mund të fal namaz natës me atë abdes, nuk i prishet abdesi përderisa nuk ju ka dhënë mes atyre jashtë atyre 24 orëve. A në kupton hoqë nëse për të parën herë merr mes në namazin e sabahut, do thotë që edhe të nesërmen në namazin e sabahut mund ta përdor këtë apo ka përfunduar këtu fati? Nëse njeriu do thotë merë abdes në namazën e sabajt edhe i mbath ato meste dhe a i mbetet me abdes qoftë deri namaz drekës apo e prish abdesin para namazit drekës edhe namaz drekës e merë abdesin e par duke i dhanë mes atyre, atëre ati i lejo deri të nesërmen para namazit të drekës t'i mbaj ato meste pa i zbathur. Pra të merë abdes me ato meste. Të merë abdes me ato meste. Nuk ka dyshim që njeriu në jetën e tij bën gabime të ndryshme dhe nuk ka asnjë njeri që nuk gabon. Por më i vlefshmi tek Zoti i Madhërisht është ai i cili pendohet për gabimet e tij dhe me një fjalë si themi në gjuhën e popullit i bie pishman do thot për ato vepra të këqija. Prandaj edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot me një hadith se çdo i biri i Ademit është gabimçar, po gabimçarët më të mirë janë ata të cilët pendohen. Do thot i kërkojnë falje Allahut të Madhërisht. Prandaj gjëja e parë që i kërkohet këtij personi është që ai të pendohet për këto vepra të cilat i ka bërë, për arsye se në një formë apo tjetër marrja e pasurisë qoftë të babait apo qoftë të vllait është marrje pasurisë të dikujt tjetër pa të drejtë dhe kjo konsiderohet është lloj do thotë lloj e vjedhjes së mallit dhe për këtë detyrohet pendim. Kurse ajo se aty tregosh
prindit dhe vllat për këto vepra, themi se e drejta do të ishte që ti tregosh dhe tua marrësh halallëkun atyre, dhe në këtë nuk ka gjë të keqe, posaçërisht pasi që ata janë të afërmit tu dhe ata nuk e shoh, nuk mendoj që ka ndonjë komplikim nëse ata kuptojnë se çfarë vepre të keqe ke bërë ti ndaj tyre. Nuk mendoj që do të sjell diçka më të keqe se ç'ke bërë ti. Prandaj mjafton apo kërkohet nga ti që ti tua kërkosh atyre halallëkun. A del si obligim kjo, pra të kërkoj falje, është obligative? Nëse është mundësia, domthonë nuk ka ndonjë komplikim më të madh, atëherë e drejtë është që ti tua kërkosh halallëkun, për arsye se ne vedim se prej kushteve të pendimit është edhe nëse njeriu t'ja kemi bërë ndonjë zullum apo ja kemi marrë ndonjë gjë të padrejtë, që atë ta kthejmë dhe kjo futet në të. Mirë, po nëse komplikimi mund të jetë në një rrethana apo tjetër, ndoshta nuk do të ishte e drejtë që ju ta bëni këtë, atëherë ajo çfarë neve mendojmë që do të ishte e drejtë veprani është që atë pasuri parafërsisht sa mund të paramendoni se e keni marrë pa të drejtë, tua ktheni qoftë edhe në formë të pa e kuptuar ata se kush, po edhe në të njëjtin kohë të mundohni, do thot, me vepra të mira që të arrini, do thot, që ata ti gëzoni dhe të përfitoni, do thot, që ata të përfitojnë, do thot, nga mirësia edhe dobia që mund tu jepni atyre. Zotit. Ishin edhe këto përgjigje të ndëruar të lishikues të përzgjedhur për kolazhin e sotëm, ndërkaq që vazhdojmë tek dita e mërkur. Hoxh Ekrem Avdiu komentoj surën El Inshirah, nga e cila ne kemi përzgjedhur tregime interesante. Dër të tjerash, ai ka sqaruar çështjen e vështirësisë dhe lehtësimit. Allahu i madhruar i drejtohet të dërguarit të vet duke e përkujtuar atë me mirësinë e madhe të shlyerjes së atyre mëkateve, të lirimit nga përgjegjësia e atyre gabimeve eventuale, dhe i thot: "Wa wada'na anka wizrak", e larguam prej teje barrën e mëkatit, "alladhi anqadha dhahrak", nga se ajo barrë ta rëndonte ty shpinën. Si të mos ishte kështu, kur i dërguari sallallahu alaihi wasallam ishte njëri shumë i përgjegjshëm. Ndërgjegjja e tij kam përshtypjen se ishte në një funksion 24 orash, dhe ai gjithsesi e ndjen të vetën keq nëse eventualisht nuk ishte në gjendje të ndihmoj të tjerve, edhe pse ajo munges e ndihmës ishte ndoshta në munges të mundësis. I dërguari sallallahu alaihi wasallam nga njerë nuk ishte mundësi të ndihmon të njëtë varfër për shkak se s'kishte me se të ndihmon të. Me gjitha të edhe në rastet këtila e ndjen të vetën shumë keq. E të mos flasim më për ndonjë rast kur i dërguari sallallahu alejhi wasallam eventualisht mund të ketë ndodhur prej tij ndonjë gjë e pakëndshme për tjetrin, e që gjithsesi atë e ka bretur ndërgjegjja, dhe kjo është ajo e cila e ka rënduar shpinën e tij, elladhi anqadha dhahrak, e cila e rëndoi pamas shpinën tënde. Megjithatë Allahu i madhruar i tregoi atij se këto i ke të falura, këto i ke të shlyera, dhe në asnjë mënyrë nuk bën ti të merakosesh, të brengosesh, të mërzitesh, të pikëllohesh, edhe nëse të duket vetja se ke gabuar, edhe nëse të duket vetja se ke gabuar ndonjë gjë. Allahu i madhruar në një farë mënyrë ka dashur të konfirmoj për neve se çdo vështirësi e ka me vetë lehtësimin. Disa e kanë përkthyer këtë ajet: pas së vështirësisë vije lehtësimi. Megjithatë e vërteta qëndron se fjala pjesëza ma nuk nën kupton pas, por nën kupton me. Që do të thotë se kur vije vështirësia, besimtari duhet të jetë i vëmendshëm. Edhe duhet mos të harrojë se bashkë me vështirësinë vije edhe lehtësimi. Megjithatë, ato ndodhin njëra para tjetrës dhe sikur të ishte e kundërta, sigurisht se do të ishte më keq. Ndërsa është shumë më mirë kur Allahu e dërgon vështirësinë, pastaj më njëherë e pason atë me lehtësim. Ato të dyja vijnë së bashku, megjithatë vështirësia të i kalohet e pastaj lehtësimi është më i këndshëm. Sikur të ishte e kundërta, sigurisht se do të ishte më vështirë. Para mendoni të nderuar shikues, sigur Allahu na kishte thënë se me çdo lehtësim e keni nga një vështirësi. Edhe atëherë kur do të na dukej se kemi mundësi të shijojmë diçka nga të mirat e Allahut për shkak të lehtësisë, kjo do të na turbullon të knaqësinë
Për çfarë arsye? Për arsye se do ishim të vetëdijshëm se më njëherë pas kësaj pason vështirësia, më njëherë pas kësaj pason fatkeqësia e kështu me radhë, e që vërtet kjo sigurisht se do të na trishtonte edhe do të na vështirësonte jetën. Ndërsa në të kundërtën, vështirësitë me të cilat përballemi në jetën tonë të përditshme, e që janë të natyrshme, e që nuk mund të paramendohet jeta e njeriut pa to, këto vështirësi pra janë të përballuara për neve, bëhen të lehta për neve, sidomos edhe kur e dim se pas tyre më njëherë pason lehtësimi. Ato të dyja të vinë së bashku, mirë po hynë në jetën tonë njëra pas tjetrës, e ku gjithsesi e para vije vështirësia e më njëherë pasaj pason lehtësimi. Është interesant të themi se ka thënë i dërguari sallallahu alaihi wasallam, sikur që ndronë në disa transmitime, thotë sikur vështirësia të futej në vrimën e hardhucës, do të vinë të lehtësimi, do të futej edhe ai aty për të nxjerrur vështirësinë jashtë. Me një fjalë, me këtë duhet të kuptojmë se Allahu i madhruar jetën e ka bërë të atillë që njeriu në asnjë mënyrë të mos humbë shpresat, edhe atëherë kur përballet me vështirësi, të çfarë do natyrë të qofshin ato, edhe atëherë duhet të kujtoj dhe të mbaj mend se lehtësimi është prezent, vetëm se nuk i ka ardhur akoma koha që të shfaqet. Të ejtën në emisionin Gruaja në Kur'an, Hoxhën Istrama solli porosi nga krijimi gruas së parë. Ai veçoi çështjen e mbulesës që veproi gruaja e parë, një herësh edhe nëna e mbar njerëzimit Hava. Ndërkaq Hoxhë Muhammed Dërmaku tek ora edukative nga jeta e pejgamberit alayhi salam ka nxjerrë mësimin nga çlirimi i Mekës. Ti ndjekim edhe këto dy përmbledhje. Së qoftë, Ademi alayhis salam ishte shumë i privilegjuar. Shëtiste ku dënte, hanë të qëfar dënte, ishte ndëruar, ishte në shosin e me lajkeve. Mirë po, ndije i vetëmuar. Interesant është kjo si e ka kryu halogjën leura njërin. Ai nuk dinte qëka i duaj, nuk dinte. Mirë po, ndinte nevoj për të që. Dhe si kur përmen Ibni Abasi, radiallahu ta'ala anhu, nga disa transmitime, ishte njërit Ademi alësëm duke fjetur. Dhe kur zhua nga gjumi, pa një kryes afer veti, pa një grua, i tha, kush jeti? Tha, jam grua. Tha, për qëfar jeti këtu? Këtu është më rëndësi ta kuptojmë. Tha, jam këtu që të ofroj ty shoqëri, prehje dhe qetësi. Andaj, Allahu Xhalla Xhelaluhu e përmen grua në fillim si një faktor i qetësisë dhe i stabilitetit për burrin. Në qovë se gruaja e lu njëti në rëllë si burri, njëti që apën burri bënë dhe gruja, kush do të qetësën burrin dhe kush do të qetësën gruan? Ademi e cëmë gjithë thatë mira që i kishte, i mungën dhe diqë, dhe nuk u bërë hatë, nuk u qetësua, deri sa Allahu nga llojit i krijoi një grua. Shiko që nga dita e parë, kur Kurani prezenton zbritin e gruas në tokë, krijimin e saj në tokë, nga dita e parë, Allahu Xhallahu Ala përmend si një krijes të pazavendësueshme. Burri mund të jetë i shkolluar sa të dën, mund të jetë i pasur sa të dën, mund të jetë autoritet sa të dën, mirë po në vazhdimësi, do të mbetet një zbrasti e pambushur tek ai, që nuk e mbush askush, përveç se gruaja. A nuk është këndërim? Po ndërim, Allahu Xhallahu Ala, kështu e ka ndëruar gruan, duke e bërë një faktor të rëndësishëm për ndërtimin e tokës. Dhe Ademi alayhis salam, me një fjalë, dëshmoi se nuk mund të ndërton këtë tokë. Është e hapur, është e bukur, është e mirë, por megjithatë, nuk mund të ndërton këtë tokë. Dhe i erdhi partneri, shoku i domosdoshëm i jetës, i erdhi gruaja për të ndihmuar Ademin alayhis salam në ndërtimin e kësaj toke. Gruaja e parë, gruaja e parë që Zoti Xhallahu Ala e nderoi që të bëhet nëna e njerëzimit, e bëri që të bëhet shoqëruesja e Ademit alayhis salam, ishte e mbuluar.
ishte e kujdetshme për pjesët e turpshme, që mos t'i zbulante. Madje në momentin kur ju shfaqen ato pjesët e turpshme, për shkak të mëkatit, nuk mbeti indiferente. Por shpejtoj që të merr nga gjethet e gjenetit, me çka do që të ketë mundi të mbulohet, edhe pse nuk ishte afër saj askur për burrit të saj. Turproje i havoja nga kush, nga me lajket. Felekët nuk kanë epsh, nuk kanë gjeni, edhe me e pa lakureq, nuk joshen pasaj. Mirë pa turpi, turpi dhe mbulesa, e shoqruan këtë grua nga dita e pare krijimit. Këndaj, kjo që farsat pëndon nga lakuricia marramense, nga paturpsia, është në kundërshtim të drejt për drejt, me natyrshmërinë me të cilën u krijua nëna e këtyne grave, nëna e njerëzimit, gruaja e parë që shkelin tokë. Dhe Kurani kur flet për ty motër e nderuar, nën e nderuar, grua e nderuar, gjitha jo që jeni dikush, jeni pjesë e kësaj shoqërie. Kur Kurani flet për juve, kur Kurani ua prezanton një grua nga ky Kurani, për nënën e parë, e prezanton të mbuluar. Aje nuk pat tesha me vesh, nuk pat, dhe tentoj që këtë këmbë, këtë dorë, tentoj të ambulon me gjethë. Dërse sot sot bolloku i teshave, shohim njerës shkojnë duke u zhveshur. Njerës të parë nuk patën tesha dhe tentuan që nga gjethë të mbulohen. Ndërse sot njerës kam bollok të teshave dhe tentuin të zhveshen. Andaj, apo shkojnë apro për para, apo shkojnë mrapa. Ju kujtohet të respektuar shikues se i dërguari Allahut kishte dalur, por para ti kishin dalur dhe ishin dëbuar me forcë, me dhunë, shumë besimtar më herë. A ju kujtohet ai robi Etiopias, Bilali, i cili kishte pranuar islamin që në ditët e para, dhe kishte përjetuar dhunë fizike të ashpër, vetëm e vetëm që të refuzonte pranimin e islamit dhe Muhammedin sallallahu alaihi wasallam të mos e njihte për pejgamber. Mirë po, ai përkundër vështërsive qëndroi stoik, i paluhatshëm duke thënë ahad, ahad, pra fjalën Allahu është një, Allahu është një. Pas lirimit të Mekës, pra në vitin e 8 të Hijretit, i dërguari sallallahu alaihi wasallam, pasi thënë të gjithë ata puta që ishin të rrethuar rreth Qabes, e urdhëron Bilalin që të ngrihet mbi murin e Qabes dhe në këtë rast të thret me një zot të lartë, ezanin Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tani Bilali jo vetëm se po e preklamonte islamin, por po dëshmonte me ezanin e tij duke thënë eshhedu an la ilaha illa Allah, duke thënë eshhedu anna Muhammeden Rasulullah, e tjera. Tashmë ishte një faqe krejtësisht tjetër. Dhe a kishte pranuar i dërguari sallallahu alaihi wasallam diçka prej tyre? Asesi. Të gjitha i kishte refuzuar, madje i kishte thënë Ebu Talibit, po të ma binit diellin në dorën e djathtë, e hënën në orën në dorën e majtë. Nuk jam në gjendje ta braktis këtë me cilën më ka ngarkuar Allahu i plotfuqishëm. Pra ishte jashtëzakonisht i qartë se nuk dëshironte prej privilegjeve të dynjas asgjë me këtë thirrje që ai po bënte. U munduan edhe orientalistët më vonë, edhe njerëz të shumtë të cilët e lexojnë biografinë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam jo në atë kuptimin pozitiv të fjalës kritik me sy kritik, por e lexojnë me syrin degradues. Dhe në fakt ata në çdo moment orvatën që të nxjerrin diçka të pahijshme në biografin e këtij personaliteti, duke u munduar ta shtrembërojnë se ka qenë dashamirës i pozitës, i pasurisë e kështu me radhë. Jo, ai një gjë të tillë e kishte
të garantuar që në ditët e para të thirrjes në Islam, që në vitet e para, mirë po nuk pranoi, sepse ishte një mision që ai dëshironte ta mbillte fjalën e vërtetë, ta mbillte besimin e drejtë dhe të sinqertë, të respektohej Allahu ashtu siç e meriton, të adhurohej ashtu siç e meriton dhe të drejtohej e të udhëzoj popullata e tij dhe prej tij dhe gjithë njerëzimit të ketë mundësinë që ta kuptojë të vërtetën dhe realitetin e të hyjnë në Islam. Dhe i thot Abasi Ebu Sufjanit, jo, nuk është se ai ka tash pasuri të madhe, po thot innehen nubuwa, një fjali jashtëzakonisht e shkurtër dhe kuptim plotë. Kjo është thot pejgamberia e tij, nuk është fuqia materiale. Kjo është vërtetësia fjalës që e bart për këtë arsye për një periudhë shumë të shkurtër. Për një periudhë tepër në afat rekord për 8 vjet po arrin që të kthehet në vendin e tij si çlirues. Po arrin të kthehet në vendin nga ishte dëbuar si çlirues dhe ta kthente atë nën udhëheqjen e shtetit Islam. Ishin këto dy përmbledhje nga emisioni Gruaja në Kur'an dhe orë edukative nga jeta e pejgamberit alayhi salam, ndërkaq të premten tek emisioni Zëri i Arsyes trajtuam një temë jashtëzakonisht të ndihshme. Diskutuam për menaxhimin e pasurisë së jetimave dhe të mendje lehtëve. Këtë temë trajtuam me të ftuarin tonë në studio Hoxh Sadat Islami nga Vushtria. Të ndjekim përmbledhjen. Pasuria e jetimit dalon nga pasuritë tjera. Për shkak se kujdestaria apo autorizimi për mbikëqyrjen e një pasurie të tillë bëhet më shumë nga ai këndvështrimi që e kemi si obligim shpirtëror. Do thotë është një detyrë, është një autorizim që më shumë është përgjegjësi sesa që mund ketë ndonjë përfitim eventual të mirë. Kështu që edhe përgjegjësi, edhe kujdestari i jetimit me pasurinë e jetimit duhet të veprojnë në atë formë që ajo e parat mos keq përdoret. Ndryshe Allahu xhallahu ala në Kur'anin famlar ka treguar se ata të cilët e keq përdorin një gjë të tillë, pra një farë forme e keq menaxhojnë atë apo e harxojnë për qëllime të ulta, ata do të kenë dënime. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama dhulman innama ya'kuluna fi butunihim nara, ka thënë Allahu azza wa jall. Vërtet ata të cilët padrejtësisht e han pasurinë e jetimit, ata në barçet e tyre do të kenë zjarr të xhehenamit, që nën kupton se çdo keq përdorim apo çdo trajtim jo i duhur që bëhet me qëllim, trajtim jo i duhur i qëllimshëm, është shkak që njeriu të ndëshkohet për të. Por se a lejohet që kujdestari i cili mbikëqyr pasurinë e tij apo kujdeset për edukimin e tij, për kujdeset për trashëgiminë e tij, a lejohet apo nuk lejohet, ka diskutime tek dietarët. Ajo që merret si mendimi më i qelluar, madje për të cilën ka edhe tekst kuranor, është se lejohet në rast se ai do të thotë nuk ka mundësi që ta mbajë vetveten e tij. Por edhe në këtë rast ka disa kushte. Allahu më konkretisht Allahu xhallahu ala ka thënë wa man kana ghaniyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Ai të cilë do të thotë është kujdestar dhe ka para, atër e mira më rrugës do të ishte që distancojë tërësisht nga pasuria e tij. Pra të mos e përdor atë për të mos përfitoj prej saj. Mirë po, nëse ndodhe kundërta, nuk ka pasuri, atëherë alejohet që ai të përfitoj diçka prej kësaj pasurie, pra të ushqej veten, lejohet, por me kusht që kjo të jetë në atë nivelin minimal. Po, nëse një menaxhim apo nëse të themi më qartë, nëse shmangja nga një rrezik, nëse shmangja nga një keqpërdorim i mundshëm, nëse shmangja nga humbja e pasurisë quhet se ndërhyrjen drejtë të njerëzit, atëherë kanë drejt. Ndryshe kjo është diçka pozitive, para që të parandalohet një dukuri negative, që të parandalohet humbja e një pasurie, unë nuk di se si njerëzit mund të marrin guximin dhe ta quajnë këtë ndërhyrje në drejtat e njerëzit.
por nëse i referohemi prapë gjendjes në cilën jetojmë, nuk është çudi nëse kjo quhet shkelje e drejtave, për arsye se kemi ardhur në kohën e cilën pejgamberi alayhi salatu wasalam e përshkruan se kohë përmbysjes së vlerave apo e ndrimit të vendeve të vlerave, yusaddaqu fiha al-kadhib wa yukadhdhabu fiha as-sadiq, kohën e cilën i sinqerti përgënjeshtrohet dhe gënjeshtari vërtetohet. Hoxh, për fund një pyetje të shkurt. Sa janë të përkthyer jetimet në Kosovë? Po, deri më sot, ju si që dini, ne jemi një shtet ende në formim e sipër. Dhe fatkeqësisht, kjo kategori e njerëzve ende i është lënë mëshirës dhe vullnetit të njerëzve. Por, prezencës apo falë asaj se popullësia e Kosovës, banorët e Kosovës, me shumicë absolute janë musliman, ende ekziston mesin e tyre ajo ndërgjegje, ende ekziston ai vullneti për të ndihmuar, për të participuar me ndihma për jetimet, sidomos gjatë muajit të mëshirës, por me gjithë këto, prapë themi se kategoria jetimve është ende anashkaluar dhe ka nevojë përveç tjerash për një përkujdesje shtetërore. E lusim Zotin që shteti jonë, pushtetarët tanë, qeveritarët tanë, dhe vetëdijsohen karshi këtyre njerëzve, karshi jetimve, po karshi edhe gjithë atyre të cilët nuk kanë dhe do të thotë mundi djersa e popullit të shkojë aty ku duhet. Tek emisioni Komenti Haditheve Kudsi, Hoxh Mustaf Tërniqi foli për hadithin Dëshpërimi i banorëve të zjarrit. Ai tregoi se si do të jetë dënimi më i vogël në xhehenem dhe kush do të përjetojë dhimbshëm atë. Po ashtu në ditën e shtunë Hoxh Nis Rama ka trajtuar konceptin e optimizmit. Në këtë emision ishin të pranishëm studentët Driloni, Kushtrimi dhe Labinoti, të cilët e pasuruan këtë emision me pyetjet e tyre. Të ndjekim. Në një transmetim që transmeton po ashtu Imam Buhariu dhe Muslimi secili prej tyre në Sahihun e tij, nga Nu'man ibn Bashir i përcillet se pejgamberi alayhi salatu wassalam thot: "In ahwana ahli an-nar 'adaban yawm al-qiyamah la rajulun tud'u fi akhmasi qadamihi jamratan yaghli minhumā dimāghuhu." Dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam, njeriu i cili do të ketë dënimin më të lehtë ditën e gjykimit, pra në zjarrin e xhehenimit, është ai njeriu i cili poshtë këmbëve të tij i vendosen dy prushe zjarri dhe truri i tij do të zihej si pasojë atyre dy prusheve të zjarrit nga poshtë këmbëve të tij. Në transmetim tjetër do të thotë ky njeriu, në një transmetim tjetër thuhet se pejgamberi alayhi salam na tregon: "Ma yara an ahadan ashaddu minhu adhaba." Ky njeri i cili janë vendosur dy prushe zjarri poshtë këmbëve të tij, nuk mendon dhe nuk shikon se ka ndonjë tjetër i cili po dënohet në mënyrë më të keqe, në mënyrë më të dhëmshur sa ky. Që subhanallahu, dihet shumë mirë që xhehenemi poshtë për poshtë, me shkallët që gjithmonë zbresin më poshtë deri në fund të xhehenimit, njerëzit janë duke u dënuar në format e ndryshme të dënimit që ka përgatitur dhe ka krijuar Allahu Xhelle Xhelalu brenda zjarrit të xhenemit. Ai nuk shikon ata njerëz që janë më poshtë. Nuk shikon ata njerëz të cilët po përjetojnë dënime më të mëdha dhe më të prekshme, më të dhimbshme sesa ky njeri, por mendon se ky po përjeton dënimin më të madh në krahasim me njerëzit e tjerë, ndërkohë që është dënimi më i lehtë. Për këtë hadith disa prej dietarëve kanë thënë që po bëhet fjalë për Ebu Talibin. Pse? Sepse siç transmeton Imam Muslimi në Sahihun e tij nga Abdullah ibn Abasi, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Ahwanu ahli an-nar 'adaban Abu Talib." Njeriu i cili do të ketë dënimin më të lehtë ditën e gjykimit, pra në zjarrin e xhenemit, do të jetë Ebu Talibi. Allahu në Kur'an thot: "Wa idh aqadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala." E kur Zoti mori thot prej Ademit edhe prej shpinave
të baballarëve nga pasardhësit e Ademit, krejt krijesat i nxori Allahu Xhelle Xhelalu, dhe pastaj i dëshmoi përpara tyre, "Elestu bi rabbikum, nuk jam unë zoti juaj." Ato do thonë, "Po, shahidna, dëshmuam që ti je zoti ynë." Pas e thot, Allahu Gjelle Gjelalu, entë kulu jo me lëkijame, inna kunna anha dha gafilin, dhe mos të thoni më ditën e gjykimit, që ne prej kësaj ishim, nuk ishim dije pra, ose nuk ishim të kujdeshëm, në ishim të befasuar. Ky është argumenti që, si që transmitojnë hadithet e shumë dhe nga pejgamberi, alihi salatu selam, Allahu Gjelle Gjelalu, do të nxjerë, krejt krijesat nga shpina Ademit, i kanë nxjerr pra krejt krijesat nga shpina Ademit dhe baballarëve të pasardhësve të Ademit, brez pas brezi, i kanë nxjerr nga shpina e tyre dhe ka dëshmuar dhe i ka kërkuar atyre të dëshmojnë që nuk vetëm un jam Zot, pra më besoni mua, dhe ata dëshmuan. Pse do shkjo në mënyrë që ditën e gjykimit njeriu mos të ketë mundësi të thotë Allahu Xhelel Xhelalu, o Zot, un nuk dija gjë. Çfarë do thotë? Do thotë që njeriu Allahu Xhelel Xhelalu e krijoi maskërimit të Ademit, e krijoi me fitrën natyrshmërinë e pasër. Pastaj janë dërguar profetët. Çfarë është natyrshmëria e pasër? Po bëhet fjalë kur njeriu ka një natyrë të pasër, siç thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, hadith që transmetojnë Buhariu dhe Muslimi secili prej tyre në sahihun e tij, nga Abu Huraira, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasalam, kullu mauludin yuladu ala al-fitra, çdo fëmijë që lind, lind me natyrshmërinë e pastër, fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi, thot ndërsa baballarët, pra prindët e tij, babai dhe nëna, e bëjnë atë kristian, e bëjnë atë çifut, apo e bëjnë atë zjarr putis, siç ka qenë feja e persianëve në xahilat. Optimizëm është që duke qenë prezent në realitetin tëndë, apo tentant që në bazë të rrethonave të krijuara dhe të formuara, të dalësh dikun ku është e mirë për ty. Kjo është optimizëm. Andë në bazë e kësaj, automatikisht në shfaqet me njëherë, do të thotë, shkëndizë e parë e konceptit të optimizmit në islam e që nënkupton një levizje aktive, apo një luftë të paepur për të tekaluar sprovat dhe sfidat. Gjithmonë në emër të një mendimi të mirë se do të bëhet më mirë. Dhe prej ka ky besimtar e merr këtë mendim të mirë, padyshim se ajo që më shumëti e ushqen besimtarin me këtë mendim të mirë se do ndodh më mirë është besimi në Allahun Azza wa Jall. Dhe kjo është pika që fatkeqësisht shumica e njerëzve, qoftë të psikologëve apo sociologëve apo edhe studiuzve të tjerë që flasin për optimizmin, fatkeqësisht këtë pik e kanë tërësisht të papërmendur. Këtë pik e kanë tërësisht të larguar nga prezentimi i optimizmit. Andaj dhe del verzioni i tyre shumë i zbehtë. Del verzioni i tyre shumë jo i përshtatshëm për njerëzit. Shumë afatshkurt. Mund të garantojë një optimizëm shumë shkurt, por sfida e rradhës do ta gjynzon këtë njerëz jotën. Ajo që njeriu e mban aktivisht të gjallë dhe në vazhdimsi e mban luftarak është besimin e Allahun Azogjel. Për këtë arsye, nuk ka më optimist se ai që e adhuron Allahun Azogjel. Dhe kjo është, do të thotë, e shfaqë në aspekte të ndryshme. Kush janë optimistët më të mëdhaj? Pejgamberët e Allahut Azogjel. I gjejmë në sprova të shumta, i gjejmë se janë mbyllë të gjitha rrugët, nuk shihet ndonjë rrugë dalje. Megjithatë ata gjejnë fuqi prej ka. Jo pse din të ardhmën ata. Jo pse din gajbin, ja. Nga se Allah Gjellera nuk ua ka mundësuar këta din, pas në situatat të saktuara, kur a i ka informuar, por në esens, nuk e din pejgamber të ardhmen. Ande prej ka janë kaq optimist, dhe me kaq elan të fuqishëm ecin për para, besimin e Allah në Azogjel. Qëfar vepra, apo pun, kër jemi në sprov, qoftë apo një vdekja, apo në mas pranimi i një dua, të qëndrojmë optimist gjatë një sprov, dhe shatë pisë. Allah shpreh, kjo është pyetje me vend, do si praktikisht ti jemi optimist, se teorikisht e kuptuam, si ti jemi praktikisht optimist. Thasht një optimist, do një besimtar optimist, fillimisht në kuptimin praktik, duke filluar nga aspekti fizik. Ndihet shumë komod me njerëz. Kur shkojmë ju fol njerëzve për fe, për shembull, po flasim për këtë aspekt, një për përzgjedhje. Ose me ndryshunit keqe. Në që se shkën
pej mrena, po këta ta shkallë mundësimi më thonë kështot, e këta më buen kështot, do në ti, në që se e më posh vetën tënde, fillimisht, atëherë, edhe fjallore që këmi thonë të një kome qenë shumë, po nuk e diune se di jo tash, apo kuptan, fjallore kuptan se asë kjo vetë nuk është i bindë në që ka pojtë aty në tënë. Jo, shko shumë komat, es drejt, me mëndin të mirë, së ta njësë kanë nevoj, po ma kja nuk e din, apo, dhe kja të bon stabil në ecën tënde. Dikur, disa njësë kompleksuon, do të thot edhe në ecje, dhe që onë veç se falla, njërës të ashtë po thonë që këta së pëdin me ecë. Apo, dhe të fillan të një mirë përsile dhe ecja, përshkak me një për, jo, la ecë komat, shko shlirë, falë shlirë, rësh lirë me njërës, mos rinë në ngarkesin e në qmimit kur, edhe në që të tjetë të dojmë me të në qmu, mos e mersin e në qmim. Bënë optimist, kënë se kam përsim një qka tjetër. Sikur se Imam Shafiu Rahimullah, kam përmën disare, e ka pas një material dhe e ka qëti një rëbal qeps për gjybe, për palto, që hoxhëlloj mja qëndis, mja kip. Dhe, a i ka thonë se unë do të provokoj tash Imam Shafiu, se po thonë se shumë i urtë, shumë i butë, durimtar, unë e provokoj këtë njëri. Dhe qëfar bëri, do thotë njërën mëngë ja bëri shumë të gjatë, e tjetën ja bëri shumë të ngushtë, me zi u futë dorë atë. Dhe pa dushim, kjo është një provokim, se një material që i kështë për qefi e dhurat, kështë të gjithë që me të qëndisë një robë e mirë. Dhe kërë vesh Imam Shafiu, kuptaj. Dhe tha, Allah është shpërbleft, e pas ki bërë më bukur se që ka menduar. Apo, tha se kjo e zgjeruar këtu, më shërben për t'i futë libet kër bjenë shi. I bështinë libet me këtë piesë dhe lagën gjybje nuk lagën libret. Nëse kjo të rrështë të mjaftushme për t'a futë dorën. Shikot dhe edhe në këtë citatë, kur dikush të ndën me nënqmu, me optimizm të madhë, se unë jam në regull, i balafaqohet këtyne svideva. Të shtunën gjithashtu në emisionin Shenjat e Kiametit, Hoxh Ismail Bardhoshi foli për llojet e shenjave të Kiametit. Ai gjatë emisioneve në vazhdim do të trajtojë llojet e shenjave të Kiametit një nga një. Të ndjekim përmbledhjen nga ky emision. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam na ka folur për Dejxhalin, për mashtrimet që bën Dejxhali, për pretendimet e Dejxhalit, për dyshimet që hedh apo që shoqërojnë Dejxhalin. Të gjitha këto pejgamberi sallallahu alejhi wasallam i ka bërë që ne të ruhemi për këtë njeriu, se shumë njerëz do të bëhen pasues të tij, do ta besojnë atë si pejgamber, pastaj do ta besojnë si Zot, do ta hynizojnë në vend të Zotit subhanahu wa taala. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam na ka orientuar se si të ruhemi nga sprova e Dejxhalit. Se si të ruhemi prej mashtrimeve të tij. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka përmendur shenjat e tij gjerë gjatë tiparet e këtij njeriu në mënyrë që njerëzit mos mashtrohen me të dhe të mos bëjnë pasti. E pra një prej dobive të shenjave të Kiametit është edhe fakti se me studimin e tyre ne mësojmë se si të ruhemi nga shumë të këqija. Dhe nga ana tjetër mësojmë shumë të mira të cilat duhet t'i përvetësojmë. Një dobi tjetër e njohjes shenjave të Kiametit është edhe fakti se janë disa rregulla ligjore të cilët nevojitën disa kohra dhe po të mos i kishte sqaruar pejgamberi sallallahu alejhi wasallam në hadithet që flasin për shenjat e Kiametit, ne nuk do t'i dinim. Dhe mbase muslimanët do të binin konflikt, do të ishin kundërshti se si t'u jepnin zgjidhje ligjore problemeve të tilla. Për shembull, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam në hadithin e Nawas ibn Sam'anit radhiyallahu anhu ka lajmëruar se Dejxhali do të qëndrojë në tokë 40 ditë, do të shëtisë në tokë për 40 ditë. Dita e parë e tij do të zgjasë sa një vit, dita e dytë do të zgjasë sa një muaj, dita e tretë sa një javë dhe ditët e tjera të tij do të jenë si ditët e zakonshme. Shokët e pyetën pejgamberin sallallahu alejhi wasallam se si do ta falin namazin në ditën që do të zgjaste një vit. A do të mjaftonin 5 namaze apo jo? Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam tha jo, nuk mjaftojnë 5 namaze, por bani llogari. Edhe falin namazin ashtu siç e keni falur më përpara në ditët e zakonshme. Bani llogari dhe falin namazin sipas llogarisë. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam tha, nuk do të bëhet Kiameti derisa të vëreni para tij 10 shenja. Pastaj përmendi shenjat e Kiametit, përmendi tymin, Dejxhalin, zbritjen e Isa ibn Maryam alayhi wasallam, daljen e shfaqjen e Xhuxhëve dhe Me'xhuxhëve, lindjen e diellit nga perëndimi i tij, shfaqjen
e një kafshe, e cila do të shfaqet në një ditë me linjën e diellit nga perëndimi i tij. Dhe pastaj ka përmendur tri shafitje të tokës, një në lindje, një në perëndim dhe një në gatishull në arabik. Wa akhiru zalika qala narun takhruju min al-Yemeni tahshuru an-nasa aw tatrudu an-nasa ila mahsharihim. Një zjarr që do të shpërthejë në Yemen dhe do t'i dëboj njerëzit, do t'i grumulloj njerëzit në vend tubimin e tyre, i cili është në Sham. Në këtë hadith, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka përmendur 10 shenjat e mëdha të kiametit. Kështu në hadithin e Ebu Hurajrës, që shënon Buhariu në Sahihun e tij, janë përmendur disa shenja kiameti, të cilat kanë ndodhur, janë përmendur disa shenja kiameti të cilat nuk kanë ndodhur dhe priten që të ndodhin, dhe është përmendur edhe një nga shenjat e mëdha të kiametit, që është lindja e diellit nga perëndimi i tij. Në këtë hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka përmendur një sër shenja kiameti që përfshin shenja të vogla dhe shenja të mëdha, shenja që kanë ndodhur dhe shenja që do të ndodhin në të ardhmen, madje dhe shenja që kanë ndodhur dhe mund të përsëriten. Kjo ishte edhe përmbledhja nga misioni Shenjat e Kiametit, të cilën na e solli Hoxh Ismail Bardhoshi nga Tirana, ndërkaq që vazhdojmë tek dita e diel. Dukuria e përzierjes meshkuj-femra ishte tema që u trajtua në emisionin Islami dhe Shoqëria nga Hoxh Sadat Islami. Dërsa po në këtë ditë, Hoxh Ekrem Avdiu solli një temë tjetër. Me të ftuarin e tij, Hoxh Fadil Musliu trajtuan temën sa dëgohet zëri i Hoxhës brenda dhe jashtë xhamisë. Të ndjekim edhe përmbledhjet nga dita e diel. Allahu Jellalu Ala në Kur'anin famullart ka thënë: Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Thuaj besimtarve, thuaj meshkujve, prej muslimanëve që ulin shikimet tyre dhe ta ruajnë nderin e tyre. E po kështu i njëjti urdhër vlen edhe për besimtarët. O qul lil mu'minat yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. E po kështu thuaj edhe besimtarve që ulin shikimet e tyre dhe ta ruajnë nderin e tyre. Pra, përderisa Allahu Xhellahu ve Ala obligon që besimtari dhe besimtarja të ruhen nga shikimi i ndaluar, të mos shikojnë në gjëra të turpshme, në gjëra të cilat mund të jenë shkaktar për të motivuar epshin, për të ngjallë epshin tek ata, atëherë kjo nën kupton se qëndrimi me njëri tjetrin që është e pamundur për një kohë gjatë të shmanget shikimit, është indaluar. Në Kur'an jepen edhe detaje tjera, cilat në tregojnë se pa tjetër se qëndrimi me njëri tjetrin, pra qëndrimi mashkull dhe femër, pa tjetër se do të rinjall epshin, pa tjetër se do të jetë shkaktar, që njeriu të vjen deri tek epshi. Ndërsa arsyetimet se me këtë, do të thot, me ndalimin e qëndrimit të gjinive ndërmjet vetëm, sikur nuk po refuzohet ai ligji i barazisë, po diskriminohet njëra gjini ndaj tjetrës, nuk qëndrojnë fare. Përkundrazi, me këtë, do të thot, qëndrimin, sidomos në shkolla, gjinit do të diskriminohen për arsye se femrave, gjinisë femrore, ndoshta do t'i ofrohen plan programe, mësime të cilat nuk i hyjnë shumë në punë. Apo edhe gjinisë sekundërt, gjinisë mashkullore në këtë rast, ndoshta do t'i ofrohen gjëra të cilat janë ekskluzive, kanë bëjnë më shumë me natyrën e femrës se sa me natyrën e mashkujve. Dhe kanë ardhur për fundim në bazë të disa studimeve, cekura në një liber, El Gharbu Yataraja'u anil ikhtilat, edhe perëndimi largohet nga mësimi i përbashkët i dy gjinive, kanë ardhur në përfundim se qëndrimi i vetëm i gjinisë femrore, shkollimi ndarës nga mashkujt, ka dobi jashtëzakonisht të mëdha. E para, për arsye se femrat po ngarkohen me përgjegjësi të cilat në rastet tjera, do të thotë shumicën e rasteve, kur të janë bashkë me gjinin tjetër me mashkujt, janë pozita që ushtrohen nga mashkujt, ndërsa në këtë rast
pra po shtrohen nga femrat. Dhe dyta, për gjeneratet e reja, për vajzat e reja, është një mundësi për të parë drejt për drejt, për të parë, do të thotë drejt për drejt, se për të pasë modele gjalla, se si kryhen këto detyra. Pra, ato kanë profesoreshat, kanë drejtoreshen, kanë edukatorët e tyre, pra shojnë se si në praktik një femër mund të jetë e aftë për të kryer detyrat të cilat përkojnë me natyren biologjike të saj. Pra, në ato arsyetimet apo thirrjet për barazi nuk qëndrojmë. Dëgjuesit, ata që vinë për ta falur gjuma, i kanë edhe ata përgjegjësit e veta. Sigurisht një prej atyre është që të dëgjojnë, që të mos lëvizin, të mos bëjnë lëvizje të pa matura. Më intereson sa vërehet ndikimi i hutbes së gjumas tek xhamati. Po dëgjuesit apo besimtarët të cilët vinë ditën e xhamas, normal se i kanë edhe ata përgjegjësitë e tyre, dhe nga përgjegjësitë e tyre është që të jenë të kujdesshëm dhe të ndalen prej të folurit kur imami është duke ligjëruar. Dhe përveç kësaj, nga përgjegjësia e tyre është që ata ta marrin mesazhin e hoxhës. Jo sikur përpara, më kujtohet në kaluarën, të vjetrit i kemi dëgjuar sa së herë duke thonë për filan hoxhën na kënaqi. Çka tha? Na ka bërtit, s'na ka lënë vën në xhami, tu na bërtit. Po çka ju ka thonë? Çka ka thonë? Nuk e di, ama shumë ka bërtit diçka, shumë ka qenë nervoz hoxha. E kjo nuk, nëse në të kaluarën, nëse mund të arsytojmë disi, sot nuk mund të arsytohet. Me do njëri për gjamis edhe mos me marrë diçka, mos me përfitue, është humbje për atë që merë pjesë. Andaj, ka një vetë disim. Dhe personalisht, jam i knashun me gjematin tim, po edhe sa bisedoj me kolekt, edhe ata në përgjësien të knashun, nuk ka të atil që janë të paku i deshëm, edhe që e prishin hutben duke bisedua, se e humbin ata shpërblimin, si që ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, lejaj që fletë që humë shpërblimin, po edhe kjo që i thëtë heshtë më sfëll, edhe kjo humë shpërblimin e hutbes, dhe me gjithë angazhimet dhe përdiqëmërin e mundimshme të besimtare musliman, sepse kem një pjesë që punojnë në për tregje, kem një pjesë që punojnë tek kompanit private, me orar të zgjatur e stër zgjatur, prap i shohim shumë kurrështar edhe shumë të interesum edhe i shohim të rritun. Edhe pse nga njerëz zgjasën 30 deri në 35-60 minuta, prap, na e dim se ndoshta pak oj zhat ajo, por duke pa kurreshtin e tyre edhe interesimin edhe shikimi i tyre sikur i uritur kur kërkon me i dhon buk ashtu. Alhamdulillah, ka dashur Allahu xhaleshanuhu që në këto kohët e fundit, me të madhe, hoxhëllarët janë prezente edhe jashtë xhamisë. Kjo nuk do të thotë që hoxhëllarët, mësuesit tonë, më herët nuk kanë qenë prezent. Ata ndoshta kanë qenë edhe më shumë prezent, por mundësia e komunikimit me masën ka qenë e kufizuar. Pastaj, kësaj edhe atë presionin që kanë pasë prej pushtetit, sa që është dashtë të ketë kujdes gjatë prezencës e ti në përdasma, apo në përdeka, apo në përkunorizime, apo në mosmarveshje të ndryshme të besimtarve, për shkak se aty kanë marrë pjesë njerëz të pushtetit, edhe të cilët për të afrua të këpushtetarët, edhe përsa ta nuk kanë posë, dështë ta një mision që të ushtrojnë presion bi hoxhen, po vullnetarisht e kanë bërë, për të afrua të këta pushtetarët komunist të vërtet që kanë qenë, këta kanë luajtur rolin e mbrojtësve të komunizmit, apo të ateizmit, apo të marksizmit, edhe i kanë shfaqë ato ide të tyre apo të tjerve, vetëm që ta minimizojnë rolin e hoxhës në për tubimet. Ndërsa në kohën e sotme, në kohën bashkohore, hoxha është prezent, mund të them çdo kund, por një munges të prezencës së hoxhëllarëve e vrej në mediat publike. Dhe kjo është një emet apo një mangësi
e mediumit publik në radhë parë, po dhe mediumeve tjera, që nuk ju dhon hapsir të duhur mësuzve të popullit. Sepse një hoqë cili del në media, apo mare mirë kështë qenë me pas gjdo dit nga një emision të qoftë edhe të shkurt, 3-40 minuta apo një orë, në mediumin publik, të cilin dheri dje kemi pague, kemi qenë para paguës të regullë, edhe ndoshtë në talë me prapë do t'jemi para paguësit ti. Edhe sot financohet nga taksa edhe, tona. Po, nga taksa paguësit, po, financohet. Dhe dobit asoj që ka e flet hoxha, aty në këshilave, ju kthehen vetë qytetarve. Ata e në përfituësit matë ndhej. Të ndëruar të lishikues, emisionet tona përveç se mund të shikoni në rrjetet kablore Kujtesa dhe IPKO, gjithashtu mund të na shikoni edhe në qsiviskës.com. Kaq për sot, miropafshim javën tjetër. Selam aleikum.